Mirëmrama shikus të dashtun, mirë se vini në As Po As Jo me mongë të shkurta, u bu nxehtë, më në fund, më në fund. Mongë të shkurta, flokët, e kam mirë, po, mirë, qashtu. Bukur, gati jemi? A, po, ja, paskem fillu xhirimet. Mirë. Uh, mirëmrama shikus të dashtun, mirë se vini në As Po As Jo edhe në një epizod të ri, pra çdo të shtunë prej orës 18, pra orës 6, jemi këtu, këtu në këtë studio. Tash kam katër mysafire këtu, kemi ekipin po, e të njoftohemi me Gretën. Mirëmrama Gretë. Mirëmrama. Qysh je? Mirë. A je mirë? Po. Tha po. Si ja ka fillu koha. Si ja ka fillu, e, si ja ka fillu. Mirë Gretë, um, sa vjet i ki? I kam 10 vjet. 10 vjet. Okej, okay. Sa të në klasë? Pestën. Pestën, a paske hi me 6 vjet në shkolla, po? A pesë Në fakt me 5 vjet ja kom fillu, po mas një muji kom bo 6 vjet. Ah, mas një muji ki bo 6 vjet. Ani, mirë bo, super. Ma mirë me kry ma herët. E hek qafe shkollën. Në cilën shkollë je? Mileniumi i tretë. Ah, mileniumi. E tani ma vonë del mileniumi në katërt, a? Jo, jo. A s'ka shkollë mileniumi i katërt, a? Jo, s'ka. Okej, qysh është, qysh po ju shkon shkolla? Shumë mirë. Tash, a i keni edhe atje sistemin si në shkolla publike, domethonë me mësuse deri në pestën klasë? Ose po, po, sistemin e njëjtë kemi. Mësus a mësuse? Mësuse. Mësuse? Mësuse. Okej, bukur. E, ka një ki kolege këtu në ekip? Amrën. Amrën, Amra, qysh je? Mirë. A je ti në mileniumin e dytë, tretë, a të katërt? Tretë. Tretë edhe ti, a jeni në klasë bashkë? Po, njëjtën klasë. Okej, tha po dyja. Qysh be? Amra, a jeni shoqe të mira? Po, po shumë, shumë. A i keni të vendosme në shkollë private bankat me dy ulëse, a i keni në rreth, a jo, i keni tavolinat naja, qysh? Me grupe, kështu po, në rreth. grup, me një grup janë katër tavolina, katër banka. Katër banka bëhen bashkë, po. edhe kejt për rreth jeni, a? Po, qashtu secili ka bankën e vet, po jemi bashkë me banka. Mm, okej, okej. A janë bankat vogla për një njeri a për dy? Ja, për, për një njeri. Për një person? Po. Ah, okej, okej, okej. Domethonë, s'jeni në bankë bashkë, ka njerë jeni në grup bashkë, ka njerë jo. Po, për momentin jena me një grup bashkë, na ah. ka qëllu fati. Okej, bukur. Cila landë pëlqen më shumë ti Amra? Gjuha shqipe. Gjuha shqipe, e ty Gret? Matematika. Matematika. Okej, bukur. Dhe mu më pëlqen, mu më pëlqejnë dyja në vërtet, dhe matematika edhe gjuha shqipe, edhe pse matematikën e kom harru, dikush më tha një ditë në rrugë, tha, a, tha e kom harru matematikën krejt, thash, s'është me rëndësi, e, krejt e harrojmë, nëse s'përdoret, po matematika është shumë e rëndësishme për me mësu me, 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 me mendu. Po, me logjiku. Caktume, me logjiku, edhe që ajo mënyra e të mendumit s'harrohet kurrë. Krejt, e harron çka është sinusi, kosinusi, e këto tjera tangenta e krejt senet, teoremën e Pitagorës besoj që s'e harroni, po s'është që ju vyn ai sen shumë, po ju vyn veç mënyra e të mendumit. Është si me bo, si me bo ushtrime në palestër. Ushtron ti me tega, me sene, muskujt mezin. Po. Edhe memoria e muskujve. Amra dhe Greta janë në ekipin po, nga mileniumi i tretë. E këtu e kemi edhe Erën. Po besoj që edhe Era është në të njëjtën shkollë, po? Po, po. Mm. Klasën e njëjtë? Po, klasën e njëjtë. Pestën. Sa vjet ki ti në shkollë? Me sa vjet ki në shkollë? A, gjashtë. Me gjashtë vjet, okej. Um, domethonë ti paske 10, 11 vjet? 10. 10 vjet. Po. Okej, bukur. A të pëlqen shkolla, a më shumë ki qef kur ka pushime? Ka njëherë kur ka pushime, po ka njëherë edhe kom qef me shku në shkollë. Kur, kur ka pushime, kur... Kur ki qef me shku në shkollë? Po, për shembull, kur është koha e keqe me shi edhe është vrënd, shumë pritoj ka njëherë me shku në shkollë, kështu, kur është me diell edhe koha e mirë, Kom qef me shku në shkollë. Ki qef me shku Se e di që mësusja na qet jashtë. Qa ju qet jashtë? Po. A, domethonë s'paske qef me najtë mrena në sallë. A, okej. Ani mirë. Po, interesant qysh tuten, tut, s'kan qef njerëz me najtë jashtë kur është shi, qysh vesh, i vesh teshat e mira, ka njerë edhe në shi, bile është edhe ma, mundesh me lujt, me ujë, me lagë, po. me bo sende të ndryshme. Po. Era, cila landë ty të pëlqen ma shumë ti? Um, Anglisht. Anglishtja. Okej, matematikë, shqip, anglisht. Po. E Hanës, biologjia. S'kena hala biologji. A, s'keni hala biologji. Okej, cila landë? Edhe mu gjuha shqipe më pëlqen. Gjuha shqipe, okej. Fitoi gjuha shqipe, pra, në këtë, mes këtyre dy ekipeve. Na, unë në vërtet s'di pse... Shkolla, okej, më pëlqen për shokët që i kam në shkollë edhe krejt, po kur janë puna e mësimeve diçka, ani mo tash kur t'ju vinë arsimtar, secili qefin ndryshe, jo, ky bërtet, ky s'bërtet, ky bëhet nervoz, ky asi, ti Hana, ki qef me shku në shkollë? Po, kom qef. Ki qef, a? Okej, a keni mësuesen e mirë? Po, shumë. Po, a? E, e të guxo thuj, s'është e mirë. Të një ta qetë nesh, me një, Ja, ta meri se, noti. s'e kena mësuesen e vështirë. S'e keni të vështirë, a? Jo, s'është e vështirë. E, të guxo thuj që s'e keni tash prapë të dhurë. Hajgare po bëj, hajgare po bëj. Nuk e kemi emisionin krejt serioz, kështu që mos e veni, tash dikush është ty m'sha aty, qa po thush ashtu fëmijëve. Po jo, s'është emisioni krejt serioz. Këtu bëjmë hajgare, ka pak që me tregu që senet nuk janë qatë serioze, qysh i marrim na n'jetë. Humori bile është seni ma serioz. E, këtu e kemi Erën edhe Hanën, pra në ekipin jo. Unë je ftu me ekipe, e tash është koha me ja fillu menjëherë me rundin e parë. Po, jo, po, po. Erdhëm te, po, jo, po, po. Mysafirët e mija veç janë vendosë ka ana po. Mhm. E, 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 e. Jo vendos ka ana po, e tash, kur thëm jo, keni me kthy në anën tjetër, kemi vijën në mes, e kur thëm jo, po, ktheni në këtë anë, a e përziva, po, jo, po, qëtash jeni ka ana po, keni me kthy ka ana jo. Okej, mirë, e, qashtu. A u rahatum qëtash? Po. A jemi gati? Po. Po. Ka cila anë jeni qëtash? Ka ana po. Po, krejt thatë po. Mirë, koha s'ja fillon hiç, se s'kemi kohë, që që ja nisim menjëherë thëmë, jo. Qashtu me dy komë të ktheni, jo një nga një. Po. Qashtu, jo. Jo. Po. Po. Hmm. Hana, veç je tu ecë pak kanjëherë pe shkel vijën në mes, kështu që duhesh me kthy. Vijën në mes, mos e shkel. Qashtu. Bukur, kush gabon e para, i merr 0 pikë, s'merr pikë hiç, domethonë. E dyta, 3 pikë, pastaj 8, pastaj 15, fituesja. Po. A, a, jo. Po. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. Cila ke e para? Hajde dyjave nga tri pikë. Se njëjtën kohë keni kthy, kështu që të dyjat i fitoni nga tri pikë, dyjat jeni të dytat. Domethonë ekipi po i fiton 6 pikë. Veç ta kshyrim apo fiton Amra apo Greta se ekipi ekipi i Amrës dhe Gretës, diçka janë tu m'u përzi pojat edhe jojat. Sot jam tu udhëheq emision që e ka emrin as po as jo, e po m'përzihen pojat edhe joja. Kjo është e pamundun. Çfarë jo profesionalizmi, po e shfaqi në ekran. Ekipi po domethonë veç i ka 23 pikë, po ta kshyrim kush po fiton, a Greta apo Amra. Hajde, shkojmë. Jo. Hajde edhe njëherë. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. Po. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. Jo se shkele vijën, se shkele vijën. Mirë, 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 mirë. Hajde, edhe njëherë. Jo. Uh, a, a mra që e bo. Hajde edhe njëherë. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Po. Uha! Tash jem tu menu a me jau lon qështu me thonë, okej, ekipi ju i fitoj 23 pika me vazhdu, alo, se jeni lodh. Hajde po vazhdojmë edhe pak. Hajde edhe njerë, shkojmë. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. S'e paskan mendjen me gabu. Ja, qëta ta këqyrim tamam sa po bojmë rekordin, sa gjatë. Hajde, po. Uh, jo. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Po. Jo. Po. Po. Që e një mërë të bo, ka bëni në njona? Që? Hajde edhe njëherë. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Jo. Po. Jo. U bona baja të thonë po jo. Po. Hajde, jo. Hajde pak ma shpejt. Jo. Mundesh me u ul. Bravo Greta, e fitove këtë rund. Amra e fitoi 8 pikë, kurse Greta 15 pikë, 23 pikë për ekipin po. Mm, mirë, e keni 23 me 6. Mirë, mirë. Unë me konë si ju, si ekipi jo, kisha qenë shumë i lumtun. Se keni pushu. Këtë e lodhë. Po, shumë. Po, këtë e lodhë. Mirë, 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 mirë. Hajde pra tash, prej rundit të parë, kalojmë në rundin e dytë me 23 pikë me 6 për ekipin po, shkojmë te as po, as jo. Erdhëm tash te as po as jo. Shkojmë ma s'pari me ekipin po pasi që janë në epërsi edhe Greta është fituese e rundit të kalum me 15 pikë. Çfarë fjale me ia ndalu Gretës? Nuk. Nuk. Hajde nuk. Nuk, nuk, nuk. Nuk. Nëse them s'jam, për shembull... Munësh me thonë. S'jam munësh me thonë. Nuk s'munësh me thonë. Okej. E, menun që fjalë e vështirë, po të mundet me zavendësu me s. S apostrof. Qashtu, koha prej 90 sekundave e fillon menjëherë, as po, as jo, as nuk. A je gati? Jo. Okej. Gati, menova që po thush nuk jam, a ke të thonë nuk? S'kesh. A s'ke, okej, mirë. A të pëlqen fjala nuk? S'më pëlqen. Mm, s'të pëlqen. S'e kishe qitë domethonë dikuj një fjalë, me thonë, ta qes fjalën nuk. S'e kisha qitë. S'e kishe qitë. Okej, bukur. A keni najherë për najkon që e ka emrin nuk? S'kam dëgju asnjë. S'ke dëgju asnjëra? Asnjë. Unë e kom pas një shoqe që nuk e thërë. Ha? Qa the, a the po, a? E, pranoj edhe vetë. Tyra e pranoj, që tha po. Kështu me fjalë të tha, a po. E, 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 e përshëndesim nukin. E, qa the, a the po, a? E, pranoj edhe vetë. Gretën gjithashtu e përshëndesim me 0 pikë. Qa me bo? Mirë, ka bo 15 pikë prej rundit kalum, tash mi pa bo edhe qëtash 10, i kish bo 33 pikë i kishin bo ekipi kundërshtar. Kështu që momentalisht ende janë 17 pikë në epërsi, po tash vjen radha e Erës. Po, Greta dhe Amra duhet me ia zgjedh fjalën e ndalume. Përveç pra fjalës, po, jo, aha, ha, ha, cuk, yes, no, op, oj, e kanë edhe një fjalë tjetër të ndalume. Okej, kena zgjedh fjalën volejboll. Volejboll, gati gjithmonë ne kemi qëtë fjalë. Volejboll. Po, bre. Koha prej 90 sekundave e fillon menjëherë. A lun shumë volejboll a? Luj. Mm, boll. Apo? Volejboll. A veç don me kesh të në kona? Don me folë hiqa? Nuk e di. A, nuk e di. A pate nuk fjalën e ndalume? Nuk e pata. A, nuk e pate. Kush e pat, Greta? Greta e pat. Greta. E Greta s'lun volejboll, a? A lun? Lun volejboll. Se lun, lun volejboll. Se nuk e veç lun. A se vrejti që ta lun. Lun volejboll. Lun edhe Greta volejboll. Po masi ke tu folë për Gretën, ja mur mendja që vetë nuk, nuk bjen. Po volejboll. Ndodhi, na ndodhi edhe kjo. Tha volejboll, sado që deshti të mos thot, prapë e përdori qatë fjalë se shumë pe dojka, pe dojka boll. Fjalën volejboll, edhe volejbollin. Mirë, jemi me rezultat 23 me 6 ende, kështu që tash të krejt ka mbet në dorë të Amrës edhe të Hanës, se çka do të bëjnë në as po as jo, por pas një pauze të shkurtër. Shikues të dashur, jeni me kuizin as po as jo, jemi në rundin e dytë në mes të rundit të dytë, që quhet gjithashtu as po as jo. Ky rund e ka emrin e krejt kuizit, pasi që është edhe rundi më i popularizuar edhe një prej arsyeve kryesore pse vini këtu në quiz. Këtu e kemi Amrën. Hmm. Greta dhe Era nuk ja dolën me kalu as po as jo me sukses, kështu që Amra tash ta shohim se çfarë do të bëj. Momentalisht janë 23 me 6 në epërsi, ekipi po. Çfarë fjale me ja ndalu? Greta vetë që ka bëj, pe mëson Amrën tash qysh. Bu, mi ka se. Mësimi. Mësim. Okej, mësim. Fjala mësim shkruhet me ë, mësim. M, ë, s, i, m. Jo ë në fund. Qashtu. A mundet për shembull me thonë mësoj si folje? Si folje po. Se fjala mësim është emër. Po, e di, e di, veç desha Po m'u siguru se po. Mirë që deshte m'u siguru. Mësoj mundesh me thonë se është folje. Po. Mësim është emër. Mirë. Gretë, po deshe matematikën, po edhe gjuhën. e, koha prej 90 sekundave, ja fillon menjëherë. Mm, Amra. A mëson shumë? Mësoj. Sa orë gjatë ditës i kalon duke mësu jashtë shkollës? Apo mësoni në shkollë ju, e keni mësim tërëditor, apo? Mësojmë në shkollë. Mm, a është mësim tërëditor? Është. Është, okej, mirë. Qa unë qysh është nervoz, je tu më tut. A kesh shpesh? Keshi. Kesh, okej. Mi vetë shoqet e tua, a thojnë që kesh Amra shpesh, a është nervoz më shumë? Nuk e di. Nuk e din. A s'i ki pyet kurrë? Nuk e kom. Nuk i ki pyet. Mm, okej. Mirë, um, shkolla Don Bosco, a të pëlqen? A je në qatë shkollë, në Don Bosco? Nuk jam. A s'je në cilën shkollë ke? Mileniumi i tretë. A Mileniumi i tretë, a okej. Sa e zgjatë ora mësimore aty, e mësimit? 45 minuta. A 45 minuta, a? E pushimi? Nuk kemi pushime, veç gjatë orës 5 minuta. Gjatë orës 5 minuta pushoni. Kur ta kryjm orën. Domethonë, hiç nuk del mësusja jashtë. Jo. Nuk del mësusja jashtë, nuk del mësusja jashtë. Kanjëherë është mirë me dal mësusja që me mujt, me bërtit pak me nga, mu gjujt me nëjsa, po, që nuk del. Po, valla. Ja, po. Mytë me ku shkon mësusja. Po, dhe, po që ata, pa e të kish dalë ma shpesh, ishit mësu me u sillë edhe mirë vetë. A jo, a? Po thush jo, a? Si ishit mësu? Jo. Okej, mirë. Amra tha jo. E tash jemi te Hana. Hana, bënu gati. Nuk është qaq lehtë qysh t'u ka dok në shkollë kur e ki ushtru me shoqe, se këtu kemi kamera, kemi drita, kemi presion. Unë të foli, të më fol. E kemi një sekondazh aty prej 90 sekondave, po një herë një fjalë të ndalume. S'keni nevojë me mshef që Ashtu këto kanë Po me na folin si tregu. lojtar, si lojtar të futbollit mas Po. lojës kur i thonë çfarë po vetë Okej. mos me pata sa po. Edhe kena Ja zgjedh kena fjalën. ndalu fjalën emision. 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 Emisi. As emisi s'un thush, as emision. Mirë, koha prej 90 sekondave ja fillon menjëherë, pra një minutë e gjysë e ki, as po as jo, as emision. Hana. Përdhna. Gati dhe po, a? A po? Gati. Gati. Për pak. Për pak. Okej, bukur. A e kona në tjetër në emision në televizion? Nuk kom qenë. Jo, a? A ki lypë ti me ardhë këtu, a kush prej shoqeve? Kush ka pas qef ma shumë? Më kanë ftu shoqet. Shoqet? Mm. Edhe, a, a ki thonë menjëherë po, a u dashtë me të bindë? Kom pranu menjëherë. Menjëherë, a? Menjëherë. A, e paske ushtru as po as jo, a? E kom ushtru. Mm, a e ki kalu me, me sukses kur e ki ushtru? Ka një herë. Ka një herë. Jo ka, kalu. Jo ka dy herë, a? Edhe ka dy herë. A, po, a? Okej. Cila është ma e mira në s'po as jo për juve të katërve? Tash nuk e di se kena ushtru veç na dyja. Aha. Nuk e dina. Do të thonë Gretën s'e paske shoqe? E kam. E Amrën? Edhe Amrën. Edhe Amrën. Veç Erën e ki shoqen më të mirë. Të, të trijat. Të trijat. A përlaheni shpesh? Nuk përlahemi. A jo, a? E, a të ka ndodhë ndonjëherë me Erën mos me folë një ditë, për shembull, që jeni idhnu diçka? Një ditë um, s'ka ndodhë, po veç pak. Aha, ka ndodhë. Për çka, për shembull? Për volejboll? Jo. O, ja, jo. Qysh dhe on, yeah, 6 sekunda. Ku, ku. Po shumë, është ma e vështirë se që duket. Edhe unë po ta qef ti me kalu. Veç ma e vështirë se që duket është. Ku, ku, bre? O, ja, jo. Boll merr keq. Po ta qef me kalu. Me dhëmë, po la. Se goti. Edhe Edhe po po të ta qef. po, de. Njona me kalu, po. Jo, jo, po kjo prapë se prapë që pi thush ti, si mu kjo me pas faj, kjo mas mirë ti kalaj. Kjo ma shumë ti. 6 sekonda. Po dhe veç ti po. Qysh pi thush si me thonë, oh, qysh be për 6 sekonda, e një ratë me njerë. kjo mas ma e forta ke bile. Hona. Hmm. Qa me bo? Rundi ma i vështirë është as po as jo. Edhe ma i popularizumi, edhe ma i vështiri. 23 me 6 mbetet rezultati për ekipin po e tash dalim te gjeje fjalën. Erdhëm te gjeje fjalën. Tash dikush prej juve duhet me dalë këtu edhe me ja spjegu shoqes 10 fjalë për 60 sekonda. Mundeni me jap, hajde Grek, Gret, mundeni uh, me jap përkufizime si në fjalor, mundeni me thonë është sinonim i kësaj, mundeni me thonë kështu, ashtu, jo, më thatë, thash, qysh doni, spjegoni, veç s'guxoni me përmend qatë fjalë, okej? Hajde. A je gati Gret? Po. Qa ashtu? Tha e po prap. Se u kry. Koha prej 60 sekondave ja fillon menjëherë. Është diçka e ëmbël, mund me qenë Çokoladë? Jo, nuk është çokoladë. Bombona? Po, Po, sakt. sakt. Bjen kur është dimri? Shi, borë. Bravo. Po, sakt. Është frut, i gjelbërt ose i verdhë? Ka plot që Frut. Është frut që... Skip. Skip, skip. Është i tharta, i gjelbta, hajt, okej. Çka është burimi i jetës? Burimi i jetës në tokë. Dielli. Hajde dhe për hajt. Diçka që nuk e pranojnë plot njerëz. Ka pak njerëz që e pranojnë. Duhet me qenë shumë i sinqert për me pranu. Ke bo diçka keq. Faji. Po, Bravo. bravo, sa mirë ke spjegu, bravo. Garon me tjertë në qatë event. Garon me tjertë. Gara. Bravo. Gara, bravo. Është një aplikacion ku... Koha kalaj! Ah, Po veç tu jo Facebooku, po, jo Ah. TikToku, jo Facebooku, po, po, jo Facebooku, jo TikToku, po, Instagram. Instagram. Instagram, është shumë, bravo, bravo, Gret, shumë do i ki spjegu perfekt, shumë mirë, shumë ma mirë se plot uh, mysafir të tjerë që i kemi këtu. Bombonin e ki spjegu mirë, borën e ki spjegu mirë, dardha ishte, zakonisht dardhën Po, e nuk spjegojnë, dita që- jo molla po, Ah, me njerë bjen men dardha, Ah, zakonisht. Menova që se qëllon. Edhe me thonë është e amël, është e langshme, se Po. molla ka njerë din më konë edhe Po jo të e ishta langshme. me kry pak ma shpejt edhe fjalët e tjera që mos me... E, Po, jo, jo, mirë, mirë vendose me kalu, pasi s'pe ken mend, se e, diellin shumë mirë burimi i jetës, bravo, se dikush kish mujt me thonë edhe uji, po mirë komunikut Po. perfekt mes veti, fajin e ke spjegu perfekt, shumë mirë e ke spjegu fajin, edhe garën, mundeni me bo këto, me thonë, në çka garon, njeri, në garë, Po. se garon është folje, gara Po, është që është për qëta emër. e përdora garon. E sakt, veç te Instagrami, metëm, Po, aplikacion, se, se, se isha... metëm, me thonë, aplikacion i metës, Facebooku edhe, edhe YouTube-i, jo, Instagrami. Okej, mirë, 5 të qëllume, 10 pikë. 33 pikë i keni sa. 33 me 6, 27 pikë po ju ikin. Kështu që, nëse i qëlloni krejt, nguteni shpejt, jo kjo, po ajo, spjegoni sa ma mirë, kështu në mënyrë sa ma kreative mi spjegu senet, jo me jep me thonë një frut, se një frut, qysh e tha frutin? Tash po ta gjej që ato që spjegove mirë. Frut i... Herë i gjelbërt herë i verdhë. Frut herë i gjelbërt herë i verdhë, është kajsia, molla, Ça ka tjetër, plot mundet me pasë, domethënë limoni, limoni, po dhe, e kështu që spjegoni sa ma shumë, dhe kur e shihni që s'me merr vesh, ju nimoj pak se jeni mrapa. Hajde, kush më del për juve? Ona. Hajde, Ona. Ona e ka qef gjuhën shqipe, kështu që din me i përkufizu fjalët mirë besaj. Me i jep mirë përkufizime. Hajde, Han, hajde, Han, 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 Han. Koha prej 60 sekundave ja fillon menjëherë. Është diçka që është në telefon edhe lëshon edhe bën drita ne ajo. Drita? Me një, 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 ndryshe. E, e qet ato e lëshon edhe bën dritë. Me me, si thojmë, se po të ndihmoj pak. Kur është terr, kur është terr. Kale e së së të rëndë. Skip. Mot, e ka maca, qene. Bishti. Bishti e saktë, hajde, ma shpejt, ma shpejt. është si, e, jo dhia, po mashkull. Kuku. Ka brinat. Jo, lupa, jo. Kë farë. Është i fort. I egër është. Jo dhia, po... Mm. Në gjini mashkullore. A e kalojmë? E kalojmë. Po, spjegoja pak me fjalë. Ka pes gishta. E ka pes gishta. Pes gishta. Dora. Po dhe, pes gishta. Po, është i gjatë, nuk hec, veç sillet në tokë. Kaloi koha. Kaloi koha. Ah. Kafshë e gjatë helmuse. Shumë thjesht ti mund të shpjegoj. Gjornja. Po dhe. E gjatë. Gjatë, mundet me kon naj shtagë, mundet me kon naj sen, po shumë ka dale ki spjegu. Blici ishte e para, në telefon, kur të dhezë dritën. Eh, qëto edhe unë nuk që dita që se dite. Bishtin e qëllut, mashkulli i deles është dashi, jo i... Dashi? I dhisë. I dhisë është Cjapi. Cjapi, bile cjapi. Edhe capi edhe dashi hajnë qëto. A keni po nërë, qëto veç bëjnë. Qysh jënë të nejtë, për syrit. Shkon në vlla keq. Dashin provoj me spjegu, me të thonë mashkulli, do më thonë është i fort, ka brina. Okej. Me thonë, baba i kingjit. Dashin. Dorën, Dorën, pes gishta i ka. S'dim, një herë... U bllokove, edhe mbetëm te gjarpri. Dy të qëllume, 4 pikë, tash i keni mu 10. 10 pikë. 10 me 33. Ka ende runde, ka gjasa sa të dush, edhe në mozaik në fund, mundeni mi dyfishu pikë. Kjo veç ju tregon që në këtë quiz jemi për me mësu sene të reja, për mu knaq, për me bo pak garë, edhe në fund Kanjëherë vendos fati, vendos mozaiku, kështu që mos e mos u dëshpëroni shumë nëse hupni, edhe mos u gëzoni shumë nëse fitoni. Qështu. Hajde tash prej fjalëve dalim te numra. Erdhëm te numrat. Tash, masi jeni në epërsi, juve prap ja bojmë pyetjen e parë. Pyetja gjithmonë për përgjigje e ka një numër. Numri nuk është qaq i lehtë, kush është ma afër i fiton 10 pikë, po mas pari përgjigjeni ju. Që sa vjet është uploadu, është ngarku video e parë në YouTube. Mm, diskutojni edhe mes veti, po jo me zo, se jo marrin përgjigjen këta. Po, dhe ju keni mu përgjigj ma vonë. Video e ka emrin unë në kopsht zoologjik, me at the zoo. Veç e ka qitë dikush një video, tonight në kopsht zoologjik. Hajde. Mm, e kena një përgjigje. Po. 25. 25 vjet po thotë ekipi po. Çka po thuni ju? Çka po thuni ju? Çka po thot ekipi ju? Um, Që sa vjet është është ngarku video e parë në YouTube? Um, që 24 vjet. 24 vjet. Vjet. Oj, oj, bukur, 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 bukur. Nëse, mirë. Kur s'kemi pas që kaq përgjigje të afërta? Një vjet dallim. Po. Mm. Mhm. Përgjigja e saktë është që 20 e... Mobre. Qa po thu Era, mobre? Po mirë është, me 20 jena mirë bjerë. Dy port, okej? 20 e... Hajde. Uh, Ku, ku. që 20 vjetë. Ah, ju e keni afër. Uj. A din qa kena me... Ekipi jo as nuk e ditën, nuk e ditën që fitun. A din qa kena menu na një Qa keni herë? menu? 50 vjetë. Kjo për ke Po, a din, a din shë llogarita, se për shembull, prindët tonë kur kanë e, egz- kur kanë lind, do me Po. thonë, nuk ka ekzistu YouTube-i edhe tani Po. llogarita pak ma, ma Ma vonë. herët. Po dhe ma vonë. Ma vonë që u Kur ka lind kush? prindët tonë, e A, prind, llogarita po. që na kanë Mm, S'ka pas tregu. YouTube atëherë. Po, s'ka pas, për që ta e llogarita që ma vonë. Mirë. E sa për 50 kena? vjet, para 50 vjetëve në 7 në 75-ën, ku ka pas Po, YouTube në de. 75-ën? Që, 50 vjet. Mirë, sa pikë i keni? Ju shtun edhe 10 pikë. Sa i keni? 20 apo. 20, 6, 33 me 20. U afru pak, u afru pak, 13 pikë. Ka Pyetja gjasa për edhe juve pak. tash edhe ju mendoni edhe diskutoni, po nuk i kallzoni ekipit parë se ju mas pari mas pari përgjigjeni. Okej. Qa e merr mendja, sa gjuhë, kjo është një numër i rrumbullaksum. Sa gjuhë fliten në botë? Që kjo është shumë e vështirë. Diskutojeni mes veti, mos i tregoni ekipit kundërshtar, ekipi ju përgjigjet mas pari. Sa gjuhë të ndryshme fliten nëpër botë, edhe pse gati çdo ditë zhduken gjuhë në botë. E me dialekte, a me numru, e, për shembull, Gjuhë, dialekte, gjuhë. veç Gjuha gjuhë, kështu tjetër, dialekte standarde. tjetër. Okej, me deshta me ditë se, për shembull, një gjuhë ka plot Dialekte. dialekte, Po. kështu që deshta Sa dialekte i ka Shqipja? dy dialekte. Po, dhe, ani, ju veç pyu pes. Se këqërën të si që ditë që më të qau, kjo pytje. Sa? 172. 172. Okej. Po thot ekipi jo. Qa po thuni jo? 210. 210. Okej. 210. Okej. Qëre, edhe me pas shumë ma shumë, ma mirë, mirë e keni lujt. Mirë është në të numrat me thonë, për shembull, nëse thonë këta 172, ju menoni që ka ma shumë, veç thoni 173. Se krejt që ka ma shumë, Po, po di. ju i kapni. 172. Ka ma shumë shtete, bile se 172, ë, 208, gjuhë ka për shumë ma shumë etni se 172, e gjuhë janë rreth 7000. Sa shumë pas. Rreth 7000 gjuhë. Do të thonë shumë më shumë. Ka tepër shumë gjuhë, po janë diku rreth 200 gjuhë që fliten veç nga një person. Do të thonë kur vdesin që ata njerëz edhe ato që ato kanë më zhduk. Do të thonë çdo ditë gati zhduken gjuhë që ekzistojnë, po ka edhe gjuhë sigurisht që edhe njerëz i kanë zbuluar se ka nëpër pyje të Amazonës edhe nëpër vende të largëta ka gjuhë të ndryshme. Bukur, ndoshta edhe ma pak janë se 7000, se që thash vdesin gjuhët shumë shpejt, po 172 s'janë. As as 210 s'janë, janë shumë ma shumë. Kështu që ju jeni më afër dhe i fitoni 10 pikë 43 me 20 është rezultati momental. E tash prej numrave, numrave dalim te Erdhëm te pantomima, pra rundi jonë me më paku fjalë. Kush po del për juve me i spjegu 5 fjalë për 1 minutë e gjysë për çdo fjalë që e qëlloni. Urdhë, për çdo fjalë që e qëlloni i fitoni nga 5 pikë. Nëse duket një fjalë më e vështirë edhe që ka me të marrë më shumë kohë me e spjegu edhe ka me i marrë më shumë kohë Gretës me e qëllu, veç thuj kaloje se i kthehemi prap. Okej. Okej? Se kemi kohë, një minutë e gjysë. Koha prej 90 sekondave ja fillon menjëherë. Ditëlindja, qiriu? Qiriu, e sakt, bravo. Skip. Tojat, lidhëset. Lidhëset, po. bravo. Katror. Fleta, brusha. Lapsi, vizatimi. Piktura. Bravo! Krahët, fluturimi. Fluturimi. Skip. Alo, e, kthehemi qasaj që se që... Zogu, a ke... Kjo edhe ma e vështirë. Hajde, provo, gjeje naj mënyrë. Gjeje naj mënyrë. Mendo pak, ma kreativisht. Hajde... Hajde, kalojmë tjetrën. Që mundo që shtu me shpjegu. Zogu. Shpend. Fluturimi. A është sinonim i fluturimit? Jo, jo, nuk është. Jo, mos fol, s'ki drejt me fol, nuk është gjeje fjalën. Okej, krahët. Shqiponja? A është Shqiponja? Jo, në shele, veç të kallzoj. Qe, qysh ki mujtë me spjegu? Po da, tash, okej, unë e di se e boj këtë quiz për çdo ditë, po veç për ta, asi. Po, po dhe kështu. Oh, po. Që më thonë është e vogël. Ha, s'po di as unë me spjegu. S'tash, unë më nova pse. E çka ka, çka ka qenë? Po dhe që ta po du më ta spjegu? Ah. Ah, do më thënë, kur e bëjshe me krah, mundesh mund, mundesh mund. Bravo, tri keni qëllu edhe keni qëllu shumë mirë në vërtet, kanë do të vështira, po ishte flutura. Ah, flutura. Flutura, do më thënë, veç problemi është që kur t'ja nisni, tash kqyreni edhe ju, ekipi kundërshtar. Kur ja nisni me diçka shumë të madhe, bëni kështu, kjo menon që është zog. Edhe shumë më vështirë me transferu, me ja nis qështu, e me transferu tani te diçka e vogël. Mundesh me thonë kështu, të fluturua në isan, s'pe di, s'e kom bo kurr pantomimën, në vërtet, veç juve për ju këqyri, e kom bo veç me emra të filmave, qashtu e kemi lujt na, edhe tjetra ishte mëngjesi. Mëngjesi? Mëngjesi, po. Mëngjesin thash mos po e bën me zgjim, ti u zgju po, dikush. Edhe unë mendova se kështu. Del dielli, po nuk ju kujtu se këtu kur jeni në qendër, edhe kur jeni te dritat, presion të kohës, po, është ma vështirë, është pak ma vështirë. Shumë ma vështirë është në vërtet, ndryshon krejt loja. Tri të qëllume, e keni qëllu pra qiriun, shumë shpejt, lidhëset, pikturën e keni qëllu, 15 pikë, 43 i kishit, tash i keni, sa? 58. Bravo, 58. Kush po del për juve? Une. Hajde. Era do të dalë t'i shpjegoj 5 fjalë. Pa fol hiq, as nuk guxon me lëviz buzët duke i lexu fjalët se okay, A muj me livritu e... Çka dush okay. mundesh me livrit, pantomim mundesh me këcy, okay. me bo salta, me rrotullu, çka dush, veç me dalë prej studios nuk ban. Mundesh edhe me dalë nëse don, po e hup kuizin, okej. Okay. Koha prej 90 sekundave ja fillon menjëherë. Gitarja. Okej. Notimi. Peshku. Zhytësi. Ba, pishina. Bravo. Skip. Kaloje. Kaloje. Mos e lexo me, mos e lëviz buzë. As të kupton fjalën. Hajde, kalojmë tjetrën pra. Molla. Bravo, molla, i kthehemi qasaj që s'e qëllum? Hajde, bëne naj veprim me qato. Hajde. Bëne pak ma të qartë, se veç je tu e shty një sa. Gjithçka mundesh me shty. Tepihe. Ha, e qëlloi tepihe. Bravo. A s'pe din qa është kjo? S'pe din. Okej. E përfundoj me kaq pra. Mundesh m'u ul. Pankarta. Pankarta, na e shpjegon dikush qa është pankarta. A pe dini? kom dëgju si fjalë, po... Mhm. Po kom harru. Ndryshe ka njerëz thojnë edhe transparente, edhe pankart, kur del në demonstrata, e kini pankart, një, kur e kini letër të madhe, e mon... Ah, po, e, në protesta Po, në është? protesta, qashtu. Ah, tash Ah, e mësova pe një sen të ri. E mësove një sen të ri për që ta jemi edhe na këtu. Katër i keni të qëllume, pra e patët kitarën, që ke shumë e lehtë, pishinën, tepihun, pankartën e kalum, mollën, 20 pikë i keni, pra tash i keni 40, 40 me 58, 18 pikë në epërsi është ekipi, po, jena afru tash, 5 pikë, kështu që prej eh, pantomimës dalim tash te memoria. Erdhëm te rundi memoria, ku e shohim se kush e ka kujtesën më të mirë me fjalët që vet, fjalitë që vet i krijoni. Po mundet me qenë fjali, po mundet me qenë dhe fjali krejt e pakuptimt. Kryesorja është që njona thot një fjalë, tjetra thot fjalën paraprake, ja shton edhe një e kështu me radhë. Krejt fjalë paraprake, e shton edhe një. Krejt fjalë paraprake, e shton edhe një. Derisa s'gabon dikush, kush gabon ja dhuron ekipit kundërshtar 10 pikë. Greta, filloja. Unë Unë jam Unë jam Hona. dhe Ufëm. A e kuptum që apo në gabim? Po. Dhe, se veç me ashtu ka një fjalë, kishim Po, me të s'di, ton, s'di, ton ditën pak kishim me të kuptova. veç e kishim bo ka një fjalë, të cilë, po duhet mi majtë mend edhe fjalë paraprake, 10 pikë, ja dhurove shumë zemërgjerë. Ha, era, ja dhuroj 10 pikë, thuni faleminderit. Faleminderit. Qa ashtu? 68 me 40, 68 me 40, e tash ja fillojmë prej erës, vazhdojmë me Hanën, Amnën edhe Gretën dhe kështu me radhë derisa s'gabon dikush dhe ja dhuron dhe ti kundërshtarit. Era, filloja thuje një fjalë një herë. Ne. Ne jemi Ne jemi njerëz Ne jemi njerëz që Ne jemi njerëz që hulumtojmë. Ne jemi njerëz që hulumtojmë gjëra Ne jemi njerëz që hulumtojmë gjëra për Ne jemi njerëz që hulumtojmë gjëra për fusha. Ne jemi njerëz që hulumtojmë për fusha. Gjëra, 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 Dhe? e harove fjalën gjëra. Po, Ne, s'jemi- dhe, ne jemi njerëz që hulumtojmë fusha, e isht, ka qenë dasht me thonë, ne jemi njerëz që hulumtojmë gjëra. Për fusha. për Po fusha dhe i të harove ndryshme. dy fjalë? Kjo ke ideja. A në të era mos u dëshpro shumë se veç loja është? Që... Qyre, mu- edhe unë për shembull memori nuk e kam të mirë, si të shkon naj sen që i bëhet pa kuptim, më hupet mu në në regjia më kujtoj. Ë, 78, e, 78 pikë i keni se ju dhurun edhe 10 pikë 40 me 78. Hmm. Ana po më duket të dëshpru. Nerën. Ki mu i dhnu erës, a shoqës ma të mirë, qysh bra. E ka. Okej, 78 me 40 e prej memorjes dalim te gjeo, gjeo, gjeografia. Pra, rundi jon gjeo. Erdhëm te gjeo, pra gjeografia, pyetje për gjeografi, po këtu përgjigjet veç njëni ekip, veç një pyetje e keni, dy opsione shumë e thjeshtë është, ka fundi para se mu vështirësu te mozaiku, ja bojmë një pyetje më të thjeshtë. Hmm, si quhet gadishulli? A din qa është gadishulli? Po. Qa është? Gadishulli është një ishull që njënën anë ka tokë, në tjetrën ka ujë. Është si ishull, do më thonë, Po. që ka në tri anët det, ujë. Ah, okay. Po de? Nuk është ishull, se ishulli në katër anët ka, në gjitha Po. anët ka det. Ë, po mirë, mirë e shpjegove, prapë se prapë pe din çka është gadishulli. Po. Si quhet gadishulli ku gjendet Spanja e Portugalia? Para dy ditë e bile dalë rryma atje, ë, në gjysmën e, e shtetit të nalë rryma, edhe a quhet gadishulli Iberik apo Skandinav? Diskutojeni mes veti dhe ma jepni një përgjigje. Ju s'keni nevojë me përgjigj, veç i shikoni. Si quhet gadishulli ku gjendet Spanja e Portugalia? Ë, kemi Iberik. vendos Iberik. Opsioni Iberik. po. Po. Pse po ja merr mendja që Iberik? Se di që shtetet skandinave janë ma ma nalt, Mhm. ma afër Rusisë, do të thonë ma nalt. E sakt, shumë mirë e ke mendu. Faleminderit. Edhe këtu kanjëherë kur s'e din përgjigjen, mundesh me bo me eliminim. E eliminon Skandinavinë, se e dim që Skandinavia është ku gjendet cilat shtete? Danimarka. Po. Suedia. Po. Edhe çka qenë? Edhe një tjetër. Edhe dy shtete tjera. O. O, e këma... Danimarka, Skandinavia... Suedia. Po. Finlanda. Po, bravo, edhe një, edhe një. Edhe... Edhe një, edhe një. Rusia nuk... Jo, jo Rusia është ngjitur me po, Finlandën. O, s'më kujtohet se. Hmm. Është një shtet që e ka flamurin kaltër e kuq. Është e bardhë. Franca? Jo, është Norvegjia. Ah, në o. Norvegjia bile ka shumë fjorde. Po kryesorja e fitu 10 po. pikë, 88 pikë i keni qetash. Duheni me qëllu qëta se përndryshe nuk mundeni me, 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 me i kalu me mozaik. Kështu që pyetja për juve është, në cilin kontinent gjendet Egjipti, në Azi apo Afrikë? Ju s'keni nevojë m'u përgjigj, ekipi po, veç mundeni me diskutu. Në cilin kontinent gjendet Egjipti? Cilat kanë dy opcionet? Afrika apo Azia? Bile Egjiptin s'e kemi shumë larg. S'e kemi shumë larg. S'e kemi, ma larg më duket e kemi Britaninë e Madhe. Se sa Egjiptin. Në Azi apo në Afrikë? Në zgjedh. Bile bile i prek dy kontinentet, po njonin është ma shumë i prek. Edhe pse ndahet te kanali i Suezit, veç njonin thonë që është Egjipti, s'pe pranojnë tjetrin. Ku? Afrika. Në Afrikë, ça po ta përmendja, Grit? Edhe në Afrikë në më Po, Egjipti gjendet pra në Afrikë. është në Afrikën veriore. Edhe është ngjitur me Azi, domethonë ngjitet me pjesën e Azisë, ku ja fillon, ku ja fillon Gaza, ja fillon domethonë Palestina, Izraeli e shtetet, domethonë, e lindjes së mesme. Sa pikë i keni? 50. 50 pikë, ju mundeni mi bo tash 100 në rundin tonë të fundit, kurse ju mundeni mi bo 100 e 76. Bravo, që majtë në mend. Pra mundeni mi bo 176 pikë, se 88 i kanë. Mundeni mi bo 176 pikë. E tash pra, erdh Koha për vendimin, ta shohim se kush po e fiton kuizin as po as jo, po njëherë shkëputemi pak e kthehemi prap këtu në studio. 88 me 50 është rezultati për ekipin po, 38 pikë janë në epërsi, po ende keni gjasa. E kush e fiton kuizin e shohim tash te mozaiku. Erdhëm te rundi jonë i fundit dhe rundi jonë vendimtar. Tash do ta shohim një pamje që nuk duket aq mirë se çka është. Kush e qëllon e para i dyfishon pikët. Gjeli? Gjeli? Jo. Pula? Jo. Kali? Jo. Mm. Hajde e qartësojmë pak. Ta shohim krejt së bashku. Tërërëm. Pota. Pota. Jo. Kerri. Jo. Autobusi. Shtëpia. Jo. Kamioni. Shtëpia. Jo, këmba. Kombi, jo, shtëpia, O, këmba, jo. Kamioni. Këmba, jo, unë menova si the kombi. Jo. Kamioni, jo, ande, ka mujtë edhe ka mu konë, po s'është Po, konë. Çka po do? Si. Këtu i pranojmë edhe sinonimet normal, nëse ka naj fjalë tjetër. Okej. Një me si pot po duket, a? Po pot, s'është pot. Nuk merr frymë, s'ta më më thonë. Nuk merr frymë. Po, s'bën. Kapel? Hë? Kapel? Kapel. Jo. Hajde, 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 hajde. A e qartësojmë edhe pak? Po, po. Hajde të shohim krejt së bashku. Çka është? Ja, po duket. Ajo formula. Formul? Jo. Makinë. Jo. Makinë. Si rrotë. Po më duket si asi në ushtrime që i kapin, s'di. S'di pse. Jo. Dumbbell. Tega. Dumbbell, si i thënë, po tega, i thënë thonë të ne. Pesha, të ushtrimeve, nuk janë. Traktor? Jo. Kamion? Jo. E thash në kamion. Ah. Këpuc? Jo. Si traktor më të kërë. Po. Si. Hajde ta shohim krejt së bashku, edhe një herë, edhe publiku në shpi, apo e din, në shpi, në autobus, a ku do që jeni, se tash mundin edhe në YouTube me na kqyrë, veç jeni te TV1 në YouTube edhe na bëni subscribe. E shtypni edhe ju vinë informata gjithmonë kur del diçka e re prej TV1-shit. Hajde e qartësojmë edhe pak. Velpra. Motor. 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 Hajde shkojmë dal nga dal ta shohim se si zbulohet motori apo skuteri. Tën tën tën. Tën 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 tën. Ja nisën me ju pa një kohë rrotat. Po, Dhe e ja disha pra. që diçka me rrota. Po, dhe unë e disha që është automjet, po s'e disha. Po s'e dishim Po, çka. Po, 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 po. Tash i dyfishoni pikët edhe e fitoni kuizin as po as jo. Është pra motor apo skuter. Tash po i thojmë skuter edhe këtyre elektrik, po ai është skuter elektrik, ky është skuter tjetër, ose ka njerë i thojnë edhe moped, moped, motor, skuter, ka emra të ndryshëm, edhe pse moped nuk është në vërtet, është motor i vogël. A do shpyqë? Veç në fund, patët shansa, prap këtë ty në zonë, për pak, se në fund, thatë kamion, thatë kerr, i thatë krejt, Po, traktor. traktor, po, keni thonë, shut, thamë pot, edhe të gjitha këto nuk ishin, po ishte një motor i vockël Vespa. Faleminderit shumë që ishit me ne, faleminderit edhe juve që ishit me ne shikues të dashtun në As po as jo e na shihemi të shtunën e ardhshme në të njëjtën kohë, pra në ora 18 në TV1 në televizor ose në YouTube. Të fala, tanëve.